Mirëmëngjesi, përshëndetje prej Düsseldorfit, kryeqytetit të Republikës Nordrhein-Westfalen në Gjermani. Përshëndes juve në studio dhe gjithë shikuesit të Euronews Albania. Kënaqësi që ju kemi, doktor. T'ju pyesim si nis dita një kardiokirurgu, ka i suksesshëm si ju? Dita, si çdo ditë tjera, dhe natyrisht filloi mora 7 me punën tonë, pastaj kryen vizitat në reportin e reanimacionit dhe dikun ka ora 8:30 fillojmë me operacionet. Ne e dim se kur fillon dita, po kur mbaron nuk e dim. Vërtet. Vërtet, vërtet, doktor, sepse në fakt, ju mund të keni një orar kur e filloni, kur e keni sot operacionin e parë? Operacioni i parë fillon dikun ora 8:30, 8:40, kështu që... Në 8:40. Jemi të përgatitur. 8:40, doktor, direkt pas interviste qenë ke për operacion zemre. Në habit e pak.